Siguria në plazhet e qytetit të Vlorës vijon të mbetet problematike edhe për këtë sezon veror. Mungesa e sigurisë për jetën për të gjithë qytetarët e Vlorës, pushues vendas dhe turistë uaj që zgjedhin për të pushuar edhe këtë sezon veror mbetet në nivele minimale. Mungesa e vrojtuesve të plazhit, të cilët shpëtojnë jetë, është një problematike mbartur ndër vite e cila nuk po zgjidhet, pavarësisht rëndësisë jetike që kanë vrojtuesit. Krahas vrojtuesve të plazhit, në bregdetin e Vlorës, në hapësirat e pakta publike, por edhe në plazhet private, mungojnë sinjalistika e posaçme për garantimin e sigurisë së pushuesve. Jo vetëm sinjalistika treguese, por edhe ajo kufizuese për të gjithë pushuesit apo mjetet lundruese. Në bregdetin e Vlorës, një prej masave të cilat duhet të merret pikërisht në hapësirat publike që ofrojnë falas për qytetarët, por edhe në subjektet private janë pikërisht kufizuesit e largësisë në det. Siç mund ta ndiqni edhe nga pamjet, këta kufizuese në pjesën më të madhe të vijës bregdetare të Vlorës mungojnë. Pas shpinës time ndodhet një prej bregdeteve më të frekuentuara, ku ka shumë pushues, vendas, turistë uaj, por edhe fëmijë të cilët nuk kanë një kufizim deri në çfarë largësie duhet të shkojnë. Gjithashtu këto kufizime tepër të domosdoshme edhe për ndalimin për të ardhur gjatë bregdetit aty ku pushojnë qytetarët të mjeteve lundruese. Nëse bën një vëzhgim në vijën bregdetare të qytetit të Vlorës, nga Zvërneci në Orikum, në më tepër se 40 km vijë bregdetare, mungojnë kufizuesit e distancës në det. Kufizuesit që i tregojnë pushuesve se deri në çfarë distance mund të lahen, ata janë tepër të rëndësishëm, pasi parandalojnë edhe mjetet lundruese që të futen në brendësi të plazhit ku lahen qytetarët. Në Vlorë, shumë qytetar, pushues dhe turist, duke mos patur kufizime, shkojnë shumë larg në det, teksa edhe mjetet lundruese futen në hapësirën ku gjenden pushues, shumë pranë bregut, duke rrezikuar jetën e tyre. Në këtë vijë bregdetare janë rreth 250 subjekte që kanë marrë të drejtën e shfrytëzimit të hapësirës publike për plazh, teksa nga një vëzhgim i kryer nga televizioni 6+1 Vlora, vetëm 20% e tyre kanë vendosur kufizues të distancës në det. Pjesa tjetër, me sa duket, nuk e dinë se duhet diçka e tillë. Në një bregdet ku mungojnë vrojtuesit e plazhit dhe askush nuk mund të mbikëqyr apo këshilloj pushuesit dhe të paralajmërojë mjetet lundruese, kufizuesit e distancës janë jetik për jetën e qytetarve. Ka dhe raste kur mjetet lundruese dënohen përse vijnë pranë bregut, duke mos patur asnjë shenjë se deri ku duhet të lundrojnë. Për mos të folur më pas për mungesën e flamujve në bregdet apo korridoreve për mjetet lundruese, të cilat mungojnë në çdo plazh të Vlorës. Këtë sezon veror, me sa duket, si plazhet private, por edhe institucionet lokale kanë neglizhuar detyrën për garantimin e sigurisë së jetës, teksa kontrollet në këtë drejtim mungojnë ose janë kryer fiktivisht veç në letër, pasi nëse do të ishin kryer, shumë subjekte do të ishin gjobitur, duke u detyruar edhe nga frika e ndeshkimit, ti plotësonin këto kritere që cilësohen minimale por jetike.